لله ثم الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله به الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات الله وسلامه عليه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تنتشر الصفات فلندريم تكرمتم الله سبحانه وتعالى مشيد عطاتكم ببقامير دون محمد صلى الله عليه وسلم بشرطة من بيت الجد مسلمات يبشدس لبشدد الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Preporučujem da Muhammed sallallahu alejhi ve sellem yakadan ki ümmeti da ne permet atyre korusive velen Allah subhanahu wa taala ümmeti da ta fiton shpërblimin Allah subhanahu wa taala da mbrojtje nga sjarri i xhenemit. Ashtu da hadithi pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem në të cilin pejgamberi alejhi salatu wasallam të hedh çbëretjen me urujt nga gjunat e vogla. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem tha: "Ju porosis që të ruheni prej gjinave të vogla, largoheni, keni kujdes prej gjinave të vogla." Dhe kjo thonje pejgamberit sallallahu alejhi ve sellem është thonje prej anës së Allahut subhanahu wa taala, për shkak se Allah subhanahu wa taala në Kur'an: "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem nuk flet nga ndjenja e vet, por gjithçka që flet pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem ashtu ka mësuar Allah subhanahu wa taala me folje. Andaj pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem këtë hadith nuk tha ruhuni nga gjunat e mëdha, por tha ruhuni nga gjunat e vogla. Për shkak se shembulli i gjunave të vogla është si për shembulli i disa oltarëve të cilët janë nisur në hotel. Deri kanë zbrit në një lugin për luginave dhe gjithë se cili për tyre kanë mbledh ka pak dhunë, kanë mbledh ka pak krone, mas e gjithë se cili kanë prua kanë në pjesë është bon një zjarë i madhë, ma zjarë e kanë kje pushimin e tyre. Edhe njerë në këtë dynjo, ditë të vinë njona pas jetës, edhe gjunat e vogla e të shumëta. Nëse njeriu nuk ju kushton kujdes gjunave të vogla, ato për çdo ditë deri tek momenti i vdekjes arrin të bëhen çaj gjuna të mëdha, saqë vepruesin e gjunave të vogla e çon në xhehenem. Kur se fillon një dyat, njëri prej tabiinëve dhe dietarëve të hadithit tha: "Unë për gjunave të vogla pa më shumë se sa që unë për gjunave të mëdha." Runu për gjinave të vogla, ma shumë se sa që runi për gjinave të mëdha. Për shkak se nuk i bjerë me gjinave të mëdha, a i cili nuk ka lënë ka gjinave të vogla. Njerësit nuk ka lënë drejtën e prishje, por prishja vjetë nga dualisht. Ashtu si që për njësimi nuk vjetë për një ditë, por një të kohë që vjetë nga dual. Njeriu nëse vazhdo me gjinave të vogla, dere sa gjinave të vogla i banë të thjeshta, pastaj ka lënë të gjinave të mëdha. Dhe nëse ne ruhemi prej gjunave të vogla, atëherë edhe më larg jemi nga gjunat e mëdha. Pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem në një hadith tha: "Shembulli i besimtarit kur bën gjuna, edhe shembulli i munafikut kur bën gjuna, është si shembulli i atij i cili e bën një gjuna të vogël, edhe mendon se do të i rrahë kodra për mikrofon.
gjënon e vogël edhe me një gjënat ma, edhe hikë sa ma shpirë për gjina, dëshiron me u pendue. Por se munafiku kërkon gjëna, nuk e këshirë se qa gjëna u ka po, as nuk e këshirë se kune ka po gjëna, as nuk e këshirë se sa është gjëna e ma, po të dalëmëre se tjerë të kënë gjëna dhe ma shumë se mune. Tjerë ku kënë shabasu dhe veqen gjëna. Atëre kërë dhe të tjerë se bashkë nga në në kërësnin e derimit të Allah subhanu talë. Por se imam të hamiu, në lidin dhe i në lidin e dhja kitu të të hamia, dhe arë gjëna të më dhe, janë ato gjëna për të cilat Allah subhanu talë ka caktuar derimit të dynjo, ose ka kruar malkim për atës të të vepër të gjëna Allah, ose për nga me nëse dhe lërësëve, ose janë ato gjëna për të cilat është nërme derimit në zjarë të gjëllim, që të rejnë gjëna të më dhe. Përse të tjera të gjitha dhe ka një të gjëna të vogla. Përse imam Bukhari, në sahihun e tij se një fjalë nga Enes ibn Malik radiallahu, i cili më thotë shokëve të vetë, i thotë gjeneratës dytë, mas gjeneratës e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, mas i qëndish pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, Enes ibn Malik, ishte një prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, u thotë kam ime vëllai, disa gjëra që ju tash po e llogaritni të vogla, në atë kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kime llogari gjëra të mëdha. E në si një marë, që të atë së dyjnë më lehe, ma së dhejtës pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ju thotë për gjimeve që një bëni ju, i llogaritni disa gjëra të vogla, a në atë kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam e kime llogari gjëra të mëdha. Sigurisht edhe në si një marë, i sot me nga të vaneve, se në gjëra të mëdha e kime një bëha halal, kurse për gjëra prej gjënave më të mëdha që ka mundësi me bërë njeriu, prej krimeve më të mëdha që mund me bërë njeriu, është mos me falë namazin. Allahu subhanahu wa taala tha, banorët e xhennetit, ditën e kiametit, pyesin ai për gjërimin, për kriminalin. Nëse ata kanë fisë ka, për shkak të një xhennem, ata që kanë në xhennem thonë, qalu innahu min al-musallin, na kemi qenë me atë që falni namaz. Shekh Mustafa al-Hadimi, njënë prej djetarët të hadithit dhe tëfsirit të Kur'anit, tha Allah subhanu tala, ata të cilët nuk falin namazin nga qyri kriminal. Allah subhanu tala ka pruar malkime dhe dënim për ate i cilë e akmonin e kamotës. Allah ka pruar malkime dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pruar malkime për gratë të cilat dalin të zhveshën a janë si pas vërësit islamit. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka malkua ata që lakën dhe marim rishtet. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka malkua ata që luajnë hibet i mali njerëzit në përkurit. Pegamete sa do të rësërmi ka matua ta që hanë mali një etimi dhe matet të tjera më matet të vejtë. Kërën që to është i përmenu, edhe shumë të tjera janë gjënoa të mëdha që të këne tash nuk logaritë në të gjënoa. Moshtemi që logaritë në gjënoa të vogla, asë gjënoa të vogla, por nuk logaritë në gjënoa hiqë. Nuk fare kur, nuk jenë se qatër që ka pasuni, punon dhe hanë me kamot dhe e për kamot, e me atë që nuk e ka urnu Allah, e se zbulu me jo e veshë si dalë veshë si sëllone, edhe shumë e shumë gjënohet e tjera, dhe këto e të këtë nuk të garitin të vokë, nuk të garitin gjënohet. Kurse gjënohet e vokëja, kanë filluar të këtë me u të garit artë dhe kulturë. Ato që që të logaritën gjënohet vokëja në islam, ta shpërneve ose për njësit cilë të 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 për shembull, prej gjinave që i kanë informuar dietarët islamë dhe dogaritën të gjinat e vogla, janë gjinau i me i folë burat grave për tore, grave të kuja, edhe grave të kuja me i folë burat e kuja për tore. Dhe kjo një prej gjinave të cilat për të cilat nuk ka orë të një parë se të gjithë të rëmeti i Muhammedi së vësëm ka i gjmonë se kjo është prej gjinave. Kërse ta shë jam një folë për tore, po me dalë në amonalitet, me dalë në për mërëmjet të ndryshme dhe për harame, në për koncertet dhe muzikat të nëshme, jo që në logarit të nëshme haramëve, po logarit si e përparim edhe nështë e emancipimi i grave ose i burave, përparim me zina, përparim me amoralitet, përparim me haram, përparim me atë që ka ndërru Allah subhanahu wa taala, e nësë një mali, të anë në kore për jam e nëse do të rësëve, njësë gjëna që ju për logarit një të vodja, në i logarit që një gjëna të përdo. Dhe një njërë sa të që e logaritë gjëna me ma, e ka është të dhimin për vete. Sa të që e shetë që të gjëna dhe rëzikë shumë, me ndonë se i lërgore për tina dhe shpëto.
kužba će li mišlom činom, kao me rojnete. Pa šak se tim šim i činom, el ne da li činom tjetem. Ne se njeni u modet, ma da ti se tje to tož, no šta je še vetem se ožnju bez i toki mir. Ne se ti muši boj bez roke na vas, el od vetem je krasno vetem me njezite rukus, a tebe to tu njemi mir. Hov ti bin rahi, boj na te, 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 ne duke krenete li uvod krasovni me njezit, te cilete to i taš. Po ne pot krasovni me šote pegameni, sad Allaho ali u sebe. Allaho subhanu tada za Kur'an. Fe in amenu mi mitri ma amenu mi hifa kad ih te duke. Ne se punoji dhe besoni, si kur nam punu šote Muhammedi sad Allaho u sebe, fe kad ih te duke ni me hijen gjennet. Ne se njeru të shiron gjennetet e garta, a tere pot mënduar që ti pështate dhe ti përgjohi shote استغفر الله لكم فاستغفروه من كل ذنب انه هو الغفور الرحيم.